Mirëmbrëma, mirë se erdhët edhe në një Valamala Show. Të disa javë, mujt korrekt gusht, po I bojmë disa intervista në këtë studio kaq të bukur me kandidatët e It's My Love 1. Kemi pas disa, sonte kemi një shumë të veçantë. Të vetmin që kemi mujt me martu, e dini, Dardi. Dardi është sonte menuse, unë e shfrytëzoj rastin që t'i falenderoj shumë sponsor të këti emisioni, duke fillu nga Moda City, në Mentor Center në Frejzajet, cila gjithmonë është për kujdes për veshjet dhe duke tona. Mund të bëni furnizim online, në faqen e tyre, ja u binë sendet të shpia, veç e zgjedhni numrat edhe modelet, mundeni edhe ju që keni butika që dëni me u furnizu me shumic, bojnë furnizimin e butika me shumic, nëse dëni me shku live me po në Frejzaj, në Mentor Center, Moda City ka edhe shqitjen me pakic. Falim derit shumë. Sponsor tjetër I këti emisioni është Tali Consulting. Tali Consulting është një kompani gjigante, një call center më I madhi në Kosovë, me bazë në Gjakov, të gjithë ju që jetoni në komunat për rreth aty, mund të paraqiteni për të gjithë vende pune, sepse ata gjithmonë kanë vende pune të lira, sepse ata gjithmonë e rrisin biznesin e tyre, sepse ata gjithmonë kanë kontrata me kompanitë më serioze në Zvicër dhe në gjithë Evropën. Ata jo vetë që ju ofrojnë vende pune, po ju ofrojnë edhe trajnim profesional për t'ju përgatitur për vendin e juaj punës, se në fund ju paguajnë edhe rrokë të mirë, po plus me bonuse deri në 2000 euro. Vetëm një kush duhet me plëcu, me ditë njënën për gjuhëve evropiane, ose italisht, frangjesht, gjermanisht, ose ndonjë gjuhë tjetër e cila ju hynë atyre në punë, paraqituni edhe Tali Consulting ja u ndryshon jetën. Faleminderit Tali Consulting, për këtë skenë kaq të bukur kështu, që është të punu me gjitha në drua, edhe pundore edhe me teknologjin ma moderne, me mashinin ma moderne e cila ekziston në Evropë, kompania ma madhe në Balkan për përpunimin e druit dhe për mobiljet ma moderne, me stile edhe klasike dhe moderne, gjithka që këtu eshini është e punume për Lisi Corporation. Lisi Corporation është një kompani në Lipjan, mund të jeni në faqën e tyre dhe të eshini modelet, po edhe qka do që keni under, ata munden me ju realizu. Për ndryshe punojnë edhe interjere të lokaleve, apo qpa do interjere që juve ju duhet. I ka në arkitektat e vetë. Faleminderit Lisi Corporation. Mishë të mi, është koha që t'i ftoj në skenë për 50 pyetjet 50 Shades of Grey të Dardit dhe Agnesës. I ftojmë në skenë. Dard, si e? A je mirë? Agnes, që shponjeni? Mirë. Po lodhesh? Mirë e mirë. Po në. Dardë, që është po kalonë si burri martunë? Mirë. Apo kullë është në shpiti Anusja? Ja, une. Ha? Ka e Anusja, ka e Rënë. Cilit pivje kulli, cilit po ma I fëtokën. Kullë? Kjo emision e adi që është. Dardë, ne kemi gjiru për 2 ditë kajtë, të gjithë kandidati kanë pytje të njejta. Pa. Po, I kemi bo për 2 ditë, po do që faqen gjatë 2 mujve. Kuj do t'i deli po e 2 t'i se di, po kërsoja pytjet janë të njejta. Mas po e bëhet prezentimi I mësafirit, kjo është Dardi. Dardi vjen nga Drenica, ka jetu një kone Frejzajt, ashtë jetën në Prishtinë. Nusja është Agnesa, e dini e kini po, ju kemi bo një darsëm shumë të mirë. A t'ka për që darsëma? Shumë. Se s'na kara mu po mas darsëmë, si që mësafirë të hijet të dalit të. Ka me po. Mirë, intervjista është unike, veçantë. Edhe përmbojnë pytjet të cilat jeni të obliguar t'i përgjigjeni. Të me thonë, duj pa tjetër me u përgjigjë. Ska me thonë, jo Allah që t'u s'përgjigjna. Edhe duj me thonë betim që do t'a flet të vërtetën dhe vetëm të vërtetën. A betohesh? Betohem, thuj. Ja veç me dorë. Oke. Darë 10-50 pytje janë, ndohen ka 10-10. Të ndryshme, pilloj me blokën e parë, pytja parë. Cili është kujtimi ju t'i parë I fëmijës? Shka mon man t'i mas parë si fëmijë? Mojnë me në anë, si thmi. Po, ti, mas pare, thu, gjithëm kujtohet që shto 2 vjeç, 3 vjeç, 5 vjeç. Jo, 5 vjet. Shka isha, e kina një licen atë jenë katën. Licen? Po, që me thonë rejk. Po. Shka ishëm, o të bëjë shumë, shka ishëm mulloj shumë. E qaja, më kujtohet, alo. A më lesë që të kajtë mita, mërë që të buken me patë legjen me vjeti, bicikla dhe në komë. Mërë shumë dëshë I gjëk.
Se gjok? Si ka që e mërë shavane në qomët, bëk gjithë ditën dhe I vojnë natën rrinë shumë, që e shumë a lëpë, e mërë katënore, si katënore. Po. Me pa lëpë, ta shi smonë kësh lëpë, po ma në këtë vetë, s'ka I shumë, në shë shumë lëpë në përmalë. Fatë bërët ju në katunë që I keni lopët edhe I shani, na shka më shuna këtu, vish mi marë të trapokat me vete, e mi shu dhe të trapoka në për Balkan, sa sa bërë s'kena? Po normal. Shka të kujtuat mas, a doshtë edhe dhe shka me kalzu? Po shka I shumë ullo, I shumë të në ditë të në rrishëm ato. Edhe, ato është asacioni trejnit, edhe ku ishë shumë na dhe vogël, edhe qikat e moja 2 metra. Në ta letë shumë I në kam. Pa. Ja bashkën ka falë loqke. Shpa loqke? Na, që e kina në zanot, na djemë nuk e këshirë në fëtyrë, pa e këshirë në për mas. Për mas? Pse për mas? Thej shumë ku farë e mo, e trashtë e ka ka për mas. Qysh me në zonë atë vogel. Pi që aty që pas këtë pësu, pi trejnit gjeshka. Trejnit se kina pos nga të edhe rejka. Shishit gjeshka në tranë. Normal. Agnes, qatë kujtohet ty, kujtimi ju t'i pari feminist? Ka mon man? Mi. Atë ka rej në gjysha, të kujtojt kuj rej me shoqa, e ki prej kome në hera. Po, e moj me vështë kërën pat I kja gjilpona në kom. Gjilpona? Po. Si ka kojtë shumë. Pa pe, a me pe. Pa pej. Jam kënë të ejtë, edhe në vërgjë jam kënë. Edhe nga hi, shtonë. A ki kojtë? Shonë. A kanë pas zëmin zërë? Vëlla, një gja jam a kanë zërë me këse, me dona. Me dona? Me dona dvet lava tëjve. Okej, pytja dytë, si ka emnin shoku ose shoqa jute bankës? Bankës? Po, në klasë të parë. Me ka një konë shkojtë. A, kështë e kësi bankë këta? Jo, bankë jo, se s'kina si banka. Me ka një konë me I bankë, Dardi? Krejt jam konë, po... Mas shumë ti, me ka një konë? Mas shumë ti? I kam një dy të cëvë, po... Kush jenë ata? E em nëtë? Dje me qika e si ku më bon shok, ma... Sa jam konë shkollë e 6 vjetë, ko Eriola, Dafina... Me qika e unë bankë, ha? Edhe, po, Eriola në kom po qikë Mijës Bobes. Po? A tjetër në kom pasë shoqe, o konë Florenti edhe Fisniki, këta me këta këmejtë. Pas këtë pasë bonkat të mdoja, ju ka 5 vetë mullë. A mo këmejtë shumë se I këna pasë në gotë ashtë. A ju ka në bele mësuzi atë të bashkë. Agnes, ti kush ka qenë? E ka dhe mësuzin... Kush ka qenë mësuzin? Onë jam mullë, edhe me qika dhe me djemë. Po, me ka një ullë masë pari, kush kujtohet masë shumë të shokës e shoqë I bankës? Olta. A ki ala kontakt me ta? Po. Ala ki shoqe? A jetë një me Ivan, jo? Po, në s'kam këtë një herë, jo. Vesh me si Mijës Bobes, s'kam këtë kontakt, ka I herë. Në këta tjertë jo, a? Okej, si e ka emnin mësusi ose mësusja jo të e parë? Poro. Po? Ismet. Ismet? A, jep halo mësi ma zdigjo? Jep, halo. Jep histori, po a ju më ka mësu I pori, Ismet Bashota dhe Isni Goshi. A I përshëndet shumë po, I përshëndet. Vje vakti që mësusat që ditë kujni I jep një mësim, po që vje vakti ju përshëndet si në televizion. Kush ka qenë mësusi ose mësusja jo të e parë? Mua rejme. Qatë ka jopë? Apo I klasës parë? Klasës parë dhe në pestën. Dhe në pestën, a? A u kojnë mësusi mirë? Mirë. A jep e mësim halo, a kështë? Ja, ka ndollë penzin. A ka ndollë penzin, a? Pas ke pasë mësusin Ma urtë, a? Shijet që e urtë. Për cilën notën shkollë e këzu mas shumë të darë? Kur të s'ku më një klasë. Për nëjë nota ki marë? Nota o ne ku marë, a mo... Për në ne ma shumë rrisha kanterë, këna najtë shumë në klasë. Vesë që ke ishëm mërë në porë, mo ishëm dyten... A i s'ki marë nota? Ma shumë ku mërë mëngjesë osa nota. Sa më gjesa I ki pas? Po, loj, vesh një ofti ku mërë gëzë shumë. Sa ka do shkullë në jetë? Ka 5 uërë I mojshumë, 6, thot, vore. Kënë kantar? Kënë kantar I mojshumë. Për cilë e notë shkullë I këzumas shumë ti, Agnes?
Historion. Histori, kur ke marrë 5 shpanë të? 5. Pse u gëzoheshe për histori mas shumë ti? Ka mësu shumë. Po që i ke shumë? Ka pëlqy mas shumë ti. Shka keni mësu në atë kohë? Për histori të vjetëra, për shkëndërbërë? Ma që kanë bërë maherët. Për? Që kanë bërë maherët njerëzit. Po, ata për di, po thëmë cilën se histori ti në kohën më klas. Klas 5 kena mësu për njerëz para historik, mas ne kemi mësu për mesjetën, ma vonë kemi mësu për... Para historik. Para historik, okej. A i rejnë e herë në shkollë edhe me kanë? Me qinë herë. Me kanë, mas shumë ti. Ja më rejë me da. A të rejshin e i rejshë? Me matëmaj, nështëta... Ma kanë jopë një shuplokë, ama ju, së më kanë jopë. Ma shumë i ki rejë? Shumë i kumë. Të u rejshit? Pa i në rejë ma shumë për femëna. Shihete. Për femëna, ma shumë. Qa shihet për femëna? Për femëna në gjithë. Si një rej, si një rej, kur, pëse ti për mërë peshë ma shumë së unë e kështu? Jo, kur. Pëse për liba? Së në kanë i për mësim. Ti a i rej në herë në shkollë? Jo. Kallë gjëtë drejten. Kallë gjëtë drejten. Asë në ka rej, asë i këmë rej kërkan. Edhe në shkollë e konë, edhe me shoqe e urta? Asë me djemë si rej, asë me? Jo. Kur në e ku i guri, krymja qa kryt? Jo. Ko këtë kontur të bërë. Sa vjetë i ki pas ku e dashuru për herë të parë? Sa vjetë i ku në pas? Pa. Bas, e përmena sa cikën. Këm pas ola, në klas 6. Ha? Klas 6. Në klas 6, je dashuru për herë të parë. A ka dita e që je dashënune? Jo, se ka ditë. A vishti e ku një dashënune? A ki pas simpati? E ku në pas simpati. Simpati. Sa vjetë i ke pas kër ke putë për herë të parë? Po dhenë, për 5 vjetë e këmë jopë. Para shkodër? Jo, putë e kështu halë atë e zekësi, një përqafë. Kalëza drejtë, në dartë, se në drejtën kemë kalëzu më s'keshë. 8 vjetë. 8 vjetë? Jo, dartë. Shkodër, më bëllë e për mas shkodër. Për mas shkodër? Me qike klasë, sa? Jo, qike klasës bashkë, klasës tam, jo, është paralelë. Nëse kishe mujtë me zgjedh, ku kishe lindë? Ku kushem lindë? Po, që ose jeshar dhe i doktori e kynunë në ultrazom, me thonë, beba, po thotë, unë me lindë. Për vejtë e për folë, jo, në kom lindë venën matë fortën. Në Palmanxhes? Jo, në Drenicë. Në Drenicë? Në Drenasë, kom lindë. Edhe gjithë, për që ta tham gjithë jam i Drenicës, nuk tham si edhe nëse jam i komunës Klinës, nuk tham kur jam i Klinës. Nëse të kishin vetë dikush, ku kishe lindë, ku kishe lindë ti përqe? Ku kishe lindë? Në Drenicë. Drenicë, eqë se kishe në ru? Eqë. Kur? Rabë, ndarë. Agnes, ku kishe lindë ti me të pas vetë ty? Ferëzaj. Kishe pas qef me lindë prapë Ferëzaj? Bota është e madhe, së është veç Ferëzaj? Ferëzaj ma shumë pëlqen. Cila është vdekja që të ka të rëndit mas shumë të? Kësh? Vdekja që të ka të rëndit mas shumë të? Gjyshe em. Gjyshe em? Gjyshe em, kërë më ka dek, fillë mas më i gjestë em më ka dek, gjyshe, dhe nuk e më kohën e këto. E mërzit shumë, a? Sa vjetë i ke pas? Këm pas janë 11 vjetë ndo këta, do majtë, nuk e ditë sigurët. Ja djo parë mas i më ka dek më i gjë, më ka dek e gjyshe, i këm pas 2 deke fillë, për e herë. Dje mërzit ma shumë për gjyqen a për migjen? Po, për dëtë jam mërzit, ama për gjyqen ma shumë. Pse të ka rritë atë dishka? Më ka rritë dhe më ka këshyrë si me konë djohëllit të sojna. Okej. Cilë është vdekja që të ka të rënditë ma shumë të jam njësë? Doja. Doja. I ri? Jo. I vjetër. I vjetër. Pa se ki pëjta shka pëse të rëndit? E di që me unë një njëri, gjithmonë mërzit e të njëri, po... Se këpa. Jo, se mu... Se ki po? Valen, mu më ka dek në tërptemin, gjyshja. Po, a? Tane i vogel, mu më kanë qutë të tërka. A të kanë lërgu më shpi pa, për vorrejnë? Të holla jem, më kanë lërgu. Qëta minuta, më kanë lërgu. Se na thmi, nuk di shumë. S'kini ditë, okej. Edhe, apet mu qaj më kritu vetë. Pytja fundit e blokut por është, kër ke qeni vogel, qka ke dasht me u bo? Kërë kërë një vogë, që ka ke menur që këtë të shkëmë më bo? Milionar? Milionar? Milionar me bo pare, po që ka... A ki më bo milionar? Bizisman, gjithë këmë posë qef.
Biznesmen, çfar biznesi? Trekti apo me pas fabrika? Tanat ka dal. Tash e morë më shumë pare, fabrikë pare, gjithë këmë pas qërë. Fabrikë pareve? Po, se ishë kisha letrat e fletërë, edhe Agnesës momi ka kalzu e më shakë këllitën. Me bo pare? Vesh me bo pare, shumë. Mohamed Sejdi, ai kunktari, ai ka kujtu që paret jo me pas ja, fabrikë? Ja, onë të nejtë këmë pas. Ai ka menu që paret rriten, i ka mjellë, paret e hekët ka pujtë që pidalin të letrës, i ka mjellë në saksia. Qa ke dasht kër më bo kër i e kone e vogën, dhe më thonë, qa ke dasht më bo kër të rritesh? E vogën, kër e më kone, e këmë në gjesë, e lëshë zëtën që më bo e famshme kër të rritëna. Ke dasht më bo e famshme, si artiste, këngëtore, apo? A veç e famshme, më kone? Si këngëtore. Këngëtore, a din me kënu? A zërë? Kështë, kam qep e kënu. Kiqe? A ma zonës më shkën. Kiqe, po zonin në kështë, qa me bo, ta shtë të kem qep, po. Ja, ja, s'pishtim t'ashtë dardë, s'pizbollojme njëherë si këngëtore këto. Pjallojme kohës, ka dalë. Pjesa dytën, këtë pjesë më safirë ka drejt me u përgjegjë vish me pose jo. Mu që më interesën di shka ma shumë, une ja u bëj pyetje shtesë. Dhe më thonë, shka do që t'ves, ke më thonë po ose jo. A i ra pishmona, e pëndu që ki rajt njëherë? A i ra, a jam ra pishmon? Po, që ki rajt njëherë. Ki rajt njëherë dhe mas një i ra pishmon, pëse rajt, ha? Më stu i dartë që s'rajen, se me rajt të këput rajen, ha? Mira u pishman. Po. Kur? Para një viti. Qa ki rajt? Këmë doshin bile këmë rajt. Qa rajt e? Po, së më kujtohet. Së kujtohet e rau pishman, mas të, ha? Këmë rau pishman e bile qatë nesret. Ndoket se këmë rajt për gjamë, që ja këmë dhuj një gjamë doshet. A të naltë të zyret ku i ko? Shka i tha ka thy bora? Jo, i këmë thonë i shko në thyne. I shko në thyne, vetë po thejë në gjoma. Tja i ronë në herë pishmën që ki rajtë. Po. Për shka? Se më ka rajtë. Që i këmë thonë mame që ka dikë gjyshja, që ato lokonë në pride, në dita rënav, e i këmë thonë që ka dikë gjyshja. E ki qitën në punë të rollet? Po. Ro pishmën, mas në e psa, usë mu mame e shka? Po. A i mashtru në herë prej profilave falcë, me dollë takime, me dollë dikush tjetër. Nuk o përgjigjen, po ose jo? Jo. Mëse më thuj jo. Unë e kom këtu një bisedë që dikush t'ka shkrua dhe t'ka qitje dollë i këthom pëse se më dollë. Unë e këmë? Po. Jo, ja, shansë. Jo. Si dollë me kërkon me dollë dikush tjetër? Jo. Si mashtru, a? Heq. Qetja. Jo, jo. Jo, qita? Masa ne i qesë për dytë, ta presë edhe keshë për thatë. A je mashtru njerë për profilave falcë me dollë dikush tjetër, kur delë në takime dollë dikush tjetër? Jo. Pse? Nuk delë me në takime për profilave? Jo. Kush do me dollë delë, kush nuk delë, ditër e mirë. A ki kërku falje njerë e nuk jeni fajtorë? Qe, edhe ja. Ki kërku falje, ki thonë diku i më falë për qëtë punë, për ti e ki di që si e në faj. A ka ndodhë në herë? Jo. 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 Agnes? Jo. Që ka rasë njerë hajtë vishë me pashqit punë, me thonë që pi marru në fajnë, pa pas fajnë veta? Sa për ashtë të nuk i sa me që më falë. Hitë si thua, ha? Sa me mojë fajnë e huj? Me pashqit punë? Ja, jo. Hitë, ha? Jo. Kujte fortë, ju drenica. A i ke shkru në herë femë nësë nëjë shokit? Femë nësë nëjë shokit? Po. Po. A da në vëtatë se e ka kona? Po, po. Ti me pojtë bishë vërtetën. Për luga e i pare, okej. A ta është më së më rajtë, pëse për rajtë? A i ke shkru në herë, a i ke shkru në herë frajerit nëjë shokës? Jo. Pse? A s'ka thonë në shoqë që shkruj frajeri tam njerë vishë këshyre që shpa reagojnë në nëjësana? Jo. Valoj, s'pe jini sinqert me mu, beqaj, ka pak për më shkru. Më shkru mu në vanja këthej, po t'ka këthej. Më shkru mu famë në vanja këthej. Ja këthej, në ashkaj thua? Po, ja këthej, se si djetë unë, si djetë, po shpreje në është tonë, tashe për me respektu qiken, i thejnë loqë. Loqë? Po, loqë. Po, loqë, falë,
A, s'mundesh me apo por, no? Si dieta është e vogël, a është e majë. Se mu shumë i ca më shkruin për reklama, se fama, se mashe, më shkruin për reklama. Si dieta përshka o të më shkru. E du të mja këthy, jo, ne? E ti edhe që se shkruin për reklama, i thu po lësh, ka? Por, no, por, no. Kësë Agnesa i shkruj? A ja ki pasfordina? Sa kërëm i të sojna? Po? Po. Më po mi shkru në i kush? E vete këto më thej, a më ka, ma ka pasvordin? A ki pasvordin? Jo. Jo. I po këtë pizbe? Sa mëre? I pa drejt? A më në Instagram nuk i shkruj. Aha, okej. Okay. Kos në unë pat pëlletjere si shkrujnë. A je prezentu në her me emën tjetër? Mu taku me dikon dhe mi thonë unë jam Islomi ose... Se kam, ka kam adetë në më prezentu me emën tjerë. Hitë se kia datë, ja, po s'karo asë nëherë ku t'ka zonë policia... Ka më kanë dëllë shokët! Pa? Ka më kanë dëllë shokët me prezentuar në një të tërkona, po... Ti vetë jo? Jo. Kur? Po shka? Ti e Dardi edhe ti. Ku t'ka polici punë me mu vjenë të one. Okej, okay. Ti a je prezentu nëherë me emën tjetër? Jo. Ki bu nëj shërë në rrugë, ta ka ka veshë, nëj kujshime, thoni, kujnë e jemi, thoni, jam filoni. Ja, right. Jo. Jo, a? A ki flejt në herë në stacion të policisë? Po. Po. Pse të tirën me bujta? Jo, jo. A herë dhe më po problematik. Ha? Bili dy avë ditë, në Lipjan. Lipjan ki flejt dy avë ditë? Me aranjshment turistik a kështu, vetë? Jo, jo. Me dëshok, e më konë, se në Prishtin bile këna rajt njonin, bile e shokë e ka thejerë, ta një përsta, në dy avë ditë. E ti e ki hongra, ha? E këna ongër krejt, jo isho në pa krejt. A ti pa bo shërheq, vish ki qëllu që atërët? Bili para karantines. Para karantines. A bënë mo shërra? Po kusht nëse e lypin. A të ka duke interesant me najten? Po nëse e lypin, a mu për femna ju? Për femna ju. A ki flet në stacion policis? Jo. Me najt, nështë ta ka najt, stacion, me fjet, jo. Po kështë policia nuk të vetë, a të marrë me bujta jo? Të marrën vetë? Jo, dhe së marrën. Alloj, Dardi, ti më s'fol për këto, kjo full vetë. A ki flet në stacion? Po, rëbë jam. Ha? Rëbë jam është. Ti nuk është, është gruaja jote. Rëbë s'ki. Jo, rëbë është në shpërëme. Jo, nuk është rëbë. A mo na i thujnë a rëbë? Ju i thuni, po s'është rëbë, na i thujnë ati që është i burgosën, ti si ki marrë mishtin burë këto. Jo, jo, burë gja, se vjen asë policia. Ti vështi gru, të në kina gra. Pas me kop dërën nuk vje policia. Nuk të vetë, Dardi. O, Valen. O, Dardi. Kush është, Dardi, që ty vetë rive vesh e kësha i kë uniforme për respekt. Uniforme për si o polet, e kësha i kë uniforme i kësha i thu për policit të ri. A, jo me uniform. Me uniform, jo. Pa uniforme kësha i policit. Pa uniforme, vesh e kësha desh, uniforme në ti kësha i thu për. Kësh lona i mi desh. O, që jysh? A, një Dardi. E jeli dhe ndurë për... A e qënë erë për gjumit, me në një e që së nxë. Me dikon që së nxë. Me lullin. Lullin e nxë? Pa lullin si fantazm është. Si fantazm? Ki flet me lullin a? Kolla. Ha? Po këna fjetë këna shku në Tiranë. Këna fjetë bashkë më shqesh. E kërë shu e ki po? Po te e ki në gjopë. Me në ikon, me flet, me në ikon që se në gjë. Po lullin, që atë fillem ty ben për gjëmë, këtë dinjeri me kanë ke fjetë, me kanë ke rohë. Se dish, a? A që në e për gjumit me në ikon që se në gjë? Jo. Kur? A e sigur? Po. Sigur, okej. A ki shku në herë në dorë se më pa thirë? Kena ka othë me inë, kena po sëmë, me shku në për dorë sëma. A e shku? Normal. A e hinë në shatër tinza, për për masa? Po, në shatër a? Po. Shatër kena lu me të, për e përëshëm shatërin. Po, e në shatër dorë sëma, për tëmë. Po, dhe? Për shka që ishe për me këcyja, për me ongra? Po, ja shke që në fëstonë atë nusës. Me bo shërvesh? Me vesh me bo shërë, qështë problematika si në ko. Ma, bre. Në një grëpë, i në ko problemet. Një grëpë. E dhe, në një kom shku këte. Qa ki shku? Allur. Qa është Allur? Fshati jam. A, fshati Allur? Në shta ka nabit një gjerëm? Ja, ja. Me o i thuj, në Allur? Ja, ma, one. Parim në uj me o. Mi, ja, neve në kanë thirë Allur. Neve thmive. Po, oke, jo. Me a. Allurgjit. Allergjit se... E ma allë. Teger. A i ku ndarë se më pa thirë në? Jo. Se? Vesh kërë më kanë thirë. Vesh kërë të kanë thirë, ha? Si t'u kalëzu drejtën, Agnes, po nese. Unë e thashë që zdush më mraj, dush më kone sinqert me mu.
Sinqert jam. Muj me të preshtu pi orës e mësimit. Okej, okay, pjesa tretë është për It's My Love. Në këtë pjesë do të flasim për It's My Love. Këtu mundesh ti mos mu përgjigj, që don, mundet mu përgjigj Dardi. Ose konsultoj të dytë edhe përgjigjit të dytë një përgjigje erni. Ki drejt me zgjedh vetëm njërin për emrave të kandidatëve. Dardi, me cilin për kandidatëve kështë ndoni cigare? E di që thu me dashin, po dashi sa kandidat, me dikon për kandidatëve të It's My Love-it. Ska me tjerë. Kërkuisja kështë e apë cigare në fundit ta? Një a dush mi zgjedh. Për një e fure dhe pore. Me lemin? Po, me lemin. Ok. Me cilin prej kandidatve kështë e flajt me një shtratë? Kandidatve? Po. Asë njonin. Ja me njonin dush, s'ka ma asë njonin. Dush me zgjedh. Kalzova, loja është. Emnin e njonit prej kandidatve zgjedh, me cilin kishe flajt me ishtra. Tëpse ti zdo me kalzu drejten Agnesa, a dhe je përgjigjen për ty, se të një? E bina kiken. Me kiken? Jo, jo, e bina kiken, për thom, e flan kika me ta. Me flajt, mërë me flajt, vish me flajt, për thom, jo me bona i san. Jini vish me iso, me i kandidat. Ja, jo. Se shqiptorit që s'menën tjera sanë me nërë. Jo bërë se s'pëmënojmë tja sana, me fletë një gjumë me pushu. Si vlo, si vlo tome. Si vlo me fletë. Që? Pa e këm pas, lullin e këm pas, si vlo. Me lullin, që ashtu, u bo? A këshë fletë me lullin? E këm pas, tash, po tash e... Ti tha ki fletë me iso me lullin? Po këm fjetë ma herët. Ma herët, mos fletë. Mos fletë se e ka bo punën mës me... Mës... Cilit mës kandidati këshë besu me të qunë shpi pitë? Doshet. O... Dash s'ki qara pa bo kandidat të hatër të Dardit. Dard. Tjera s'njën nuk qëjnë. A? Tjera s'njën nuk qëjnë. Po ti cili ti kështë besu? Të mle dhe këtë kandidat të thojnë qënë shpje. Këtë me gujtë të thojnë, pa mi këshyrë aski e rëskanë. Po, aski e rëskanë. Mira që ju kena bleka i kërna. Ton janë me kjerë të të pëjtë paraderës edhe për thot njoni atë që e pitun për qenshpi. Me cilin me shashku? Lemin? Lemin, hajt. Me cilin për kandidatve kështë e kalu një natë në spital, a i smutë ti mi bojë zmet edhe anë asjel tasë? Kredve i kësha bojë zmet. Këtër punat e smuja, kredve i bajë zmet. Kredve, dush mi ndrubi gjame, të mi lakë trupin me pëcetat lakëta. Veç ato pushtë. Kënë ato pushtë? Së pa përmenëm tash. Okej, papuqat. Ma poshë se papuqat s'ka. Qështë e ishin plesht p***in. Me cilin për i kandidatve kishe shku në deti? Me thonë, ajde, po shkojmë det, po shkojmë me pushu pak. Po me shku në deti, isha shku me krejt. Po me një, vish me një. Si kam besa? Ha? Kështu si kam besima? Po dhe, që ishe knaqë, di që me qita me shku kishe bu se fa. Me kam, si ta kanë qefë si ata ka të nërët vesh me gjuhu kryt nuj me të ashti. S'kam. Se tu të që të ashtin kryt nuja? Jo, së puna si... Me cilin e shku se ti pëngje ma mje? Që ta mërë bëndja me cilin? Me lemin ka nejtë ma shumë. Po dhe po me lemin në përshim, lemin s'ka porë më shumë përshim. Ja gjojna porët. Ja gjojna, au bo, hadë me lemin. Me cilin për kandidatve ishe dalë në gjyqë, ja kështë thirë policin fillë. Bërotit e o lullit. Bërotit e lullit. Se? Njerës. Nështë ta kështu janë zemër mirë, ama... Për bërotin për fali, është njerë si ba mirë. Pa? Ama... Për në lidhe me ka misionin nuk është së më pëlqenë. Së pëlqenë. Me cilin për i kandidatve kështë vjetë një bankë, kështë thuj bankë? Me lullin. Me lullin. Për thua hajna? Si djet. Okej. Si lit për i kandidatve e kështë lënë pasfordin e Instagramit? Si lit i kështë besu mja lënë pasfordin e Instagramit? Shqiptarit asë njësë si besuve së tashë. Si lit? Si... Mundo është edhe qikave? Gë, krejtë dhe mundo është mja lënë.
Pas burtin. Pa hi në qesin Instagramën e vetë në story. Pa ditesh. Ashtë atë si në Kosovë, s'ki internet. Dhe sa të kalzoj njerëzit, mas 3-4 mujve. Aja, kshelon Bajramit? Jo. Altinit? Jo. Altinit po. Altinit po. Së pas ka... Ta rove keq Altini është. Altini është? Me cilin prej kandidatve kështë kalu një natë romantike? Me Altinin, me Lemin. Romantike, ej, kështu dashnis me dal, më vesh bukër, me qira. Me qira? Me qira, gjithmon. A? Pa e të pëvojna ma si... A të rajshën të seri, rajna në njo. Me krikin. Me krikin? Kerrën. Kokë që që vjerë rëftyre nuk. A shëllo një natë më tonë që sonë të kome dalë një natë romantike me krinë? Jo. Jo? Si shë dalë vesh për baj shambëll, në thash... Po ta shëllo se një më tonë. Agnesa, pëse se këshëllo me dalë me krinë? Së më pëlqenë. Se e mas pare se respekton këto, e keme shku me flejtë me to, e me romantik me bëmë me to. Po kjo e zgjedhi, jo une. Po po dhe kjo kjo. A pishesh fare? A i mas pare nuk e respekton këto, he. A ja se respekton e kjo pi zgjedh. A në tine. Me kone këshelon me dalë. E tina e respekton ma shumë. Kush? Me tine me fjeta? E me tine në këshelon me natë romantika? Po. Me dalë, mësë me të këtë i denë sa ba. Ja, se ja. Ashtë të selen. Selen asaj i vështres, selen t'inën. Okej. Cilin prej kandidatëve po gëzohesh që nuk kemi pa mo? Nëse më të mundet. Lullin. Po Lullin kemi pa? Ja. Kadekaj, me atë javën si u shku kadek. Po, a? Te hone kadek. Kadek, a? Ka bo punën që është? Pis Lulli, a? Shumë gjeli kesh. Po, unë, kësë doshë këjtë kopën mas meje, këtë të doshë asë një zbënë zonë. Po, a? Shumë gjeli kesh, Lullë. Një dekë për... Për që ta për... Gjithë të pytje që po më përmen, po tham Lulli. Po të kujtë Lulli. Maj keqë. Maj keqë. Maj keqë. Mas shumë t'je dalë. Kur. Ti. Kur. A dënë Lullin? Kur. E ka shok. Jo, a? Mirë, pjesa 4. Kjo është, kjo pjesë ka për që më thonë, me... Më safi ka drejt me përmend emna, po dhe iniciale. Këto pytjet ju bëjt dhe. Ka në thirë gjethë kër je pitë? Qysh? Kër je pitë, ka në thirë gjethë. Gjethë? Po, kër je mërzishëm, pitë, mas pari, ka në të bje nërman me thirë. Nonën. Nonën? Qa i thu? Nonën, se nonën... Në mas pari nonën e o babën dhe të me thirë. Pit. Tani vje grubja tani. Pit e shpit? Shpit. Edhe shpit, jo. Ka në tirë ku e mërzit që mos e pit? Shpin grëm. Gjyshen? Gjyshen. Gjyshin. Ka baba ka nona? Ka mame. Shka i thu? Kom probleme, jom keq. Pse të dënë ma shumë, ha? A ti besën ma shumë, ha? Po. Okej, sa vjeti ka? 84. 84? Po. Pa i shpetni ka shabit falë që ti për qatë apin tërshë, he? I ka të zanë konë probleme me dashnima, si aj, a, si e në shpje? A të njën po, a? A la ma mirë njën, a? Edhe si e pëmësima. A ma mirë njën, sa na. Ma mirë se na. Ka në thirë kur me të papare, që e di që ta bëqare. Doshin. Doshin. Më thonë edhe të bëqare gjithë. Gjithë. Ka në thirë ti kur me të papare? Mu. Ja, pa ty, pa Dardin. Ne konë kur e me të papare, kuj... A kina i njej që gjithmonë e din që kur t'a thirë, ka me t'donë pare? Gjyshin ose mamin. Gjyshin ose mamin. E kështu nej shoqen nej... Po, ka me dhe shoqen. Që që ka emnin? Falimdëro, thuj që sa i lypi pare gjithë dhe falimderit. Që apëshe, ki bo njerë, djetër. Dona. Dona. Dona falimderit që gjithë ki gjithë Agnesës. Apëshe, e bënit mirë kur se di që edhe në televizion i delë. E, kujt dënë me i kërku falje? Se s'ki mujt mi kërku dhe do mi kërku falje shtu para televizionit. Ndashit. Ndashit? Po. Se? Që e kinë zijet? Jo, se jam kohë me tonë kur se këm ngu. Kur se kinë ngu? Po. Ka ka mire, tu dash? Unë të kërkaj falje, se doshi u mënu gjithë më një mu, e më po veç mirë. Nështë ta tjertë kanë menu, edhe lullë bëllë
Kështë, për ja ka pas tinau të gjithë, I ka një mu gjithë shka. Edhe, kua lulli që tash, kejt publik e din, kejt Kosovë e din, si do shë e ka rrit. E ka rrit, okej. Okay. Kuj do mi kërku falje ti? Motrës madhe. Motrës madhe, thuj. Edhe ka lëzop se pi kërkan falje, më falj se? Emnin. Fatime. Po, Fatime, më falj se? Se, që se, më ka thonë, edhe në isen edhe se këm gu. Se këm gu. Po menu që këmë fulla edhe në kështë keq, edhe në këmë vazhdu që ato temën. Ta shë ke kuptu që t'ka full mirë. Po. A I pikër kanë falje me temën? Po. Okej. Okay. Kuj do mi thonë të dua? Brus. Kam e thuj. Agnes, dua, edhe si t'kam gatë. Ti kuj do mi thonë të dua? Dardit. Dardit, thuj. Të dua, Dardit. Që të dua kujtë kështu? Aty, aty. Se Dardit jo të po në televizion që tash. Të dua, Dardit. Kuj do mi thonë faleminderit? Për shka? Për gjithë shka. Ka në njerë që t'ka bu njerë njerë. Faleminderit. Ka një mu marrë dhe shka t'ka bu, po... Ani, që ata që I ki shumë që ata thuj? Faleminderit, mas pare, gjyshit të cojna, dashnë orit, familjes tem, si më kanë përkro shotit, si më kanë përkro mësafirët e mes janë orë dhe ato, e krejt njerëzë që më kanë një mu. Që të kanë një mu? Që jam gjithë maske që të më kanë një mu. Kanë një mu. Së më kanë lënë keqë. Okej. Okay. Kuj do mi thonë faleminderit? Gjyshet edhe babet Dardit. Pse? Se gjithë më ka respektu. Ka respektu. I fillimet. Okay. Për kënd ka marrë mali? Për bob të amin. Për bob? Se ki po mati. Thuj babi me kamera fal një me mu. Bab, ka marrë mali shumë me të ba. Me zis po pres. Për kënd ka marrë mali? Për djallën e motrës, erdhen. Se ki pa më t'ja? Jo. Që djallë dhe? Najse. Okej. Për kënd vjetë keshë që I kini do rrugët? Gjatë jetës tonë e prish me dikon, I kini do rrugët, I një prish, qka do, po je pishmanë, e ki mundësin para kamera me thonë, po më vjetë keshë që I kimi do rrugët. Hade, da, qelu. Mundësit. Kanë, dhja me atë qika. Kanë dush, mundet më konë edhe nej kafsh. Më ndo rrugët, se kena ndo. Po? Amo, na, që se kena... Ona johën, si prejkom, po? Me njëherë. Po? Më na prejk, si do mësë që shka prejk lulli, lullit, për lullin. Dvje keqë që kemi ndo. Si më ka prejk. Jëshit, si do mësë më ka prejk në gëru. Ka prejk, qështë ka prejk në gru? E denaj. E denaj, zdo me kalzua? Po, mi kalzua tuta se e shojnë shumë. E kështë e të rrën pak, në shta shojnë. Më najtë pra Kijeve? Po. E të ngrej në alo komë në zhagë. Pas ka anu fartë? Ama, I këmë kalzua ditë. Vesë shokit e se konë në këna këtonën. Aj, Gjallë, si shdallë për qëtu hindë. Si shdallë, ja, dollin gjallë gjinja. Dollin, po, haki të jetë, këmë thonë. Falim dhejët shumë. Unë e shfëgjera se mi thonë falim dhejët Dardit, që haki me e se kam mytë lulli. Se pa gru gjitha kë shprejket edhe te. Po. Bile e mytë alti. Yes, kom alti. Ta gjojë, ti e gjonë. No. Pse aski thika këta? Lëtë. Si? Briska. Briski, ma i fortë, nga, ma i fortë është... Dardit e në televizion. Më s'fali pali dhe ka her. Për kënd vje keq që I keni ndonë rrugët? Êshtë kënd. Më su përziti. Myta. Jeni më I pak. Për kënd vje keq që I keni ndonë rrugët? Për shkollën. Për shkollën? Ti pas qef me vazhdu shkollën alo? Po. Se shfa përgjigjet mirë dha qika. Ja keni alë qike shkollën. Ka desh burë. Po veç ka plët burra që e marrin grunë, po edhe alqojnë në shkollë alo. E fakultet? Fakultet, da. Ko, për ka desh të herët më martuvet, amon. Bravo, Agnes. Ku ju kështë këthuj prapë? Me dikon që e do që ju kështë këthuj prapë?
Pap. Po ta shi si u kësha këthy as njones. Po zdo më thonë për femnas, për foli. Ki mujtë më da me agjen, ki mujtë më da me... me nej shak. Jo, këte i kam bashk. Doshin. Doshin. Jam Prishtina, ajo më frezaj, ajo më Prishtin. Ju kështë këthy prap? Po. Prap frezaj. Edhe apet ju këthejna. Sa ju kështë këthy prap? Shëqës të e më rurës. Jini priqa? Jo, po ajo frezaj në Prishtin. A, ta shini pak lërë. Aurur, hajde në Prishtin me qërë. Aurur, aurura. Kuj s'ki mja falë kur shka t'ka bo? Lullit. Lull, bëj, ah. Lull, pasull. Kuj s'ki mja falë kur shka t'ka bo? Lullit. Kuj me ti? Lullit. Me mu e ka. Jo. Me këta ka fëndu. Ani, po kjo... Amo lullit. Kjo si interesant kësaj që ka bo. Ano dhe lullit. One e o pi përgjigjen për këto lullit. Jo, zgudzon ti me jo për një. O, lullit. O, his s'ki më bo. Kja lullit ka me thonë. O, une i kje lo e misionin gjyst. Ali, e. Ali. Rinuske, lullit. Kuj s'ki mja falë kur shka ka bo. Zdo mja për me në emrin. Zdo mja për me në emrin. Jo. Po sësh lulli? Jo. Vesh dikush tjetër. T'ka bo dhe shka keq part? Shumë. Ma lulli është. Jo, për lullin se po ta eftas. Se ka pas për lulli, nishtë badjava që dhuti. Jo, jo. T'ka bo dhe me isa në ty personalisht? Po. Në familje t'ka prejka? Po. Më sprak një plesisht në familje. Pytja dhe të është, kush i ka meritat për suksesin tonë? Meritat? Po. Kush t'ka një mu mas shumë ti për suksesin tonë? Ku i thu falimderit për suksesin tonë? Familjes. Kejtë Shqiptarive, ka janë. Anëmon, Shqipëri, Kosovë. Edhe në Evropë. Po edhe juve. Ismailovin edhe dashnorit. Kush i ka meritat për suksesin tonë? Unë. Familja. Familja, mas shumë të. Apo veç familja? Veç familja. Veç familja, okej. Okay. Pjesa 5 të është. Këtu duhet Dardi me zgjedh. Në këtë pjesë me Safir duhet me zgjedh njën nga dy emrat me dashur në Ismailov, duhesh me bo zgjidhjen pa tjetër në përgjigje. Në thonë, s'ka me thonë kështu ashtu. Duhesh me më kalëzhu kush e në ta dy emra që ti i zgjedh edhe i do mas shumë ti. Në Ismailov mujnë më konë marrë të femna. Edhe mas në mes 42-ve ki me zgjedh. Ha? Analista? Ja, pa analista. Se s'pi me i përzinë e s'ta analista. Dy cupë, zgjedh i shpetë. Njo? No. Edhe qika dhe dja? Tina? Kon? Tina? Tina? Edhe Altini. Edhe Altini, Tina dhe Altini. Okej. Okay. Mes Tines dhe Altini dhe zgjedh Dardi pas pak në zgjedhet e dhimshmen mas ti bloku të marketingut. Marketing. ValaMalaShow. ValaMalaShow. Atëherë mishtimi jemi këthy prapë këto në ValaMalaShow. Me Safir kom sot Dardin dhe Agnesën, qiftin matë përfolur të vitit. Kemi mbet të bloku i 5 të pytjeve. Unë shfrytëzoj rastin me i falendëru sponsor të këti emisioni, falenderoj shumë Tali Consulting, një kompani gigante call center, cila gjithmonë ka vendet e lira të punës për ju të gjithë të cilë të dini gjuën gjermane, italiane, franceza, apo gjuët e tjera evropiane, sepse në atë call center ata gjithmonë kanë kontratat të fuqishme, të sigurta me krejtë Evropen, edhe gjithmonë i hapin veprimtarinë e tyre, juve veç ju vinë me digjuën, ata ju drejtojnë, ju profesionalizojnë, ju trajnojnë, edhe në fond të japin një rokë shumë të mirë, me bonuse dhe në 2000 euro. Gjithashtu e falendoj shumë edhe Lisi Corporation, fabrika gigante në Lipjan, e cila bën prodhimin e gjitha llojeve të mobiljeve, të cilët e kanë punu këtë skenë kaq të bukur. Faleminderit Lisi Corporation. Dardi i ke zgjedh dy vete, ke zgjedh Tinen dhe Altinin. Edhe të gjitha pyetjet i obligum me u përgjigj me njonin për këtën dhe dyve, gjithsesi. Vesh me njonin e me dy? Me njonin. Unë të thëmë, a këti e ati, ti thu këti. Ama s'ka me thonë një smuj. Duhesh pa tjetër. Kini dalë me pitë të tretë. Cilin e kshelon me dëvëzitën shpe. Tretin i pitë, cilit i kshe besu me thonë ti... Altinit. I besën pitë. A të ka vëzit në herë pitë? Po.
Altini? Po. Po lec, kjo e merë në qaf Altini. Yes. Je nisë në rrugë dhe tu ka prish kerrin mal dytë natës. Në telefon e ki vesh një impuls. Cilin e thirë më arë më të marë? Policin. Ja, policin, jo. Se vesh një impuls. Pa dhe, policia të cilin. Po piktën dhe dyve, s'ki tjerë, merë vesh lojen. Altini. Altini zakonisht nuk e një numin e të lojë, ata telefonin zilen. Mund është me metë? Ja, ja, gjë. Altini të bja, okej. Okay. Pytja e tretë, ke dalë takim se ketë me i person që zbën me të pakër kosh, keni shku me i banes. Me dikon që zbën me ditë kërë kosh. Tu dalë të ka bloku dira dhe qelet vish për jashtit. Cilin e thirë me ta qelë dira në që i besan? Altini. Tine si besan, a tina ranca, ha? Fola. Tina dhe i djenë një urban, ja liva, ja në gjiva, ja këne. Po së në pytje për marë, dhe në pytje për mësë më marë vesh, se a i ku të vje me ta qelë dira në që me konje. Altini. Altinit. Okay. Po se e në angat. I ke pas të dytë me bujtë të ti. Edhe Altinin edhe Tinen. Edhe në mëngjesin i që me dalë me pi kafe edhe i një shpënda. Pa? Ti këthesh në shpi, edhe që aty ku kanë flejtë ata, e gjonë një qontë në cilin ka drogë. Cilin e thirë të parin? Altini. Se vëdhu i ati është, a? Tina s'bon droga? Bona ma. Tina ka frika, pi babusha. E gjithirë familjen darë këtë ti për vitri, familjen tonë. Edhe të dytë të kanë thirë në telefon edhe të tojnë që kanë metë vetën për fest. Edhe Altini edhe Tina. E ti ki vish një vend të lirë. Cilin e thirë më hongër buk edhe me festun tavullin me familjen tonë e tjetërin milion pa vitri? Dëtë. Vesh një. Dëtë. Vesh një. Smoj. Njoni dosh milion, vesh për një akiva. Qona ona, rrinë komë ona. Ti rrinë komë për atë vitin e i. Dardi, atë gjallim një. I ki vesh 2 euro në gjatë. Të dy të afronë edhe të lypin se nuk e kanë asë një cantë. Njoni t'i vynë për më shku në shpit, tjetëri t'i vynë për më ngrë bukë. Cili t'ja e? Bukës. Pse? Se bukë është më rëndësës se komë unë është më shku në shpit. Po në to është, a i bëvaki të shku në komë, rrugës në to është. Njerë e këtina, njerë e këtina. A i ka njerë pido, në i letë, këta le unë të ato e letë gjysën me e të komë. E kësha le okrejt me e të komë. Okej, okay. I ki dy bileta një drejtim shë për në mars. S'kini më këthy më kur, kur të hypë një raketës më shku vështi edhe qaj që zgjedh, më kur nuk kini më këthy në tokë dhe kini më rënu vështë që dy atje në mars. Cilin e thirë? Grumë të. Pjatën dhe dyve. Në që po më vina dhe dhe? Po një unë ndush më zgjedh, që ashtu është loja. Ja, për mësë më këthy, për mësë më këthy e thirë e grumë të. Po së mund është me thirë, ja tine një altinin. Dardë, dardë, më s'kesh. Një kemi zgjedh, kemi e tu këtë jetën mars me një. Ja më altinin, ja me tinen. Altinin. Më altinin, shka bënë më gjithë jetën me i mashkëll atje. E gjithë në një atje në mars. E takon në janë mars? Në një në i famën në takuin atje. Po, të vishë që dujni. Në tinen. Tinen. Edhe në atë romantike i tha tinen, edhe tinen të në mars. Shkaj dardi. E onga. Cili t'ja thirë policin, vesh për hajgore, me thirë policin për hajgore, mi thonë e mi ka vjetë brekë. Vesh mi pa në burkë. Tines. Ha? Tines. I kështë pa tine në burkë, ha? Se mërë e tines njerë, me tine me do kështë romantik, ta është e në burkë. Ndrojmë temë. Ndrojmë temë. Cili t'ja merë telefonin për një thirëja, edhe e shetë që e kafe bënë qelë, edhe e shkru në unë jam gej. Altinit. Altinit? Që o të rejnë mas në e ku ta shë? Ja, se dhe kështë ka shkëru. Po veç e dhe që ti a ki apë telefon, ty ta ka apë telefonin. A mu se dhe se 100 vejta e apë. Okej, okay, pytja fundit e këti bloki është kjo. Ini tu flejt të rret me një dhomë. Ti, Tina edhe Altini. Të rret në kreveta të juj, veç e veç. Po? Edhe so bashkë të mshelë. Nuk ka... Qelcë. Qelcë, ini mshelë. Dvje zori me derdhuj. Dera mshel, cili ti pshurë është krevet, që ku të qonë sabam jalon fajnë që pshurë në veti. Ines. Për ma? Sa e gjumin e ronë, gara të ko.
Se po thonë çika ta kanë xhumin. Me bomja bu Altinit nina. Po nin se na rrin atë. Valla më në Altinin i mat fshur në vetë çata. Okej, çto kanë 50 pyetjet? Kemi mri që to janë 8 kutia. Në kutia ka diçka gjithmonë kajsan e cila kur ta qelë dhe shesh ka ko ti inspiron për diçka e të lidh në i kujtim me qatë san edhe ti duesh ka do që del me thonë po që kjo ma kujton gjyshin, ma kujton qitë njore, ma kujton qitë san ose për qitë san njëtën teme që farndikimi ka po që ka do që të kujtohet lidh e me qato ta kujton në njore ju kini drejt mi zgjedh ka dy kutia ama një kuti ma zgjedh një mu Një. Po. Një për vetje. Një mu, ju dy ka dy. Okej. Okay. Hada. Ti me ta zgjedh. Po, zgjedh ma mu një. Që ti qëto. Mu qëto. Po. Ta shë unë e dy për vetje, ha? Ta shë ti dy për vetje, Agnesa dy për vetje. Që unë e qëto. Ha, dhe ti qëto, ma i qëto nga të vetit. A mi që? A mi një të kjo? Unë e thonë. Ja, ja, unë e një a kom bëllë. Aha. Qa ashtë? Ha, dhe pa. Për qëli unë i pari. Koka kuti dhurat. Kësë e më rrasën po? Zinxhirë për gra. Për gra? Po dhe për kështu, bukër. Kjo mu ma kujton dhuratën që duhet krejt jetën, mas për jetë është dhurat. Ma kujton në që Gratë edhe femnat gëzohen mas shumë ti, dhe më thonë kër ju bënë dorat, kjo nuk e ka nej vlirë, mundet me pas vlirë me parë, por nuk e ka nej vlirë të madhe gjerdani për ka una parëve, sa ka vlirën për gëzimi që e merë dikush një dorat. Mas shumë ti ma kujtoni unë në teme, se në eme gjithmonë ka pas qef me bo dorata, edhe për qikat edhe për nuset, gjithmonë ka pas qef të ke edhe gjyshen ma kujtoni gjyshen zëra, se edhe ke me dalë qafa si shëtanit, kështë bukën, me të vizlu. Jo thotë. Por na, qële? O na ke. Si li dëni? Qa e dhe Dardi i porën? Parfem, o? Qa të ka dalë? Parfem. Parfem. A ki nëj kujtim për nëj parfem, ose nëj njore, ose nëj diska që dhe me po? Ha? Si m'ka jo, po? Po? Ose qka do që t'lidhë parfemi? Parfemi? A ki qef të njës me përdur parfem, mes me ardhira oh. Nërset la, mes me... Jo, su, ja su e më për nërset la hesh, po në zafem në ma shumë. Në zafem në ma shumë, e parfem? E, kje më më këta. A ki qef parfem, a cilë ti ki qef ma shumë ti? Busi. Busi? Vesh bës, au go bës? Ja, bës. Hade, Agnes? Moska. Ka të kujten Moska? Karantin. Ti na shta dhe duesh, a i në taku në karantina, ku i në gjohë? Po karantin, po me këto, kur s'kum në Mosk. Kur s'kum në Mosken me këto? Kur s'kum në. Ka të kujton, kjo të nështa është qaj që t'ka lidhë ma shumë të se ju në karantinin i njofë me Dardin, kur ka njësë kjo në karantin me dalë me bon live streama me... Që kjo Moska? Okej, që le ku din tjetër? Moska është një qaj që kina me bajt kaj tjetën, sepse jemi një generat që kemi përjetu dhe me thonë me i pa për herë të parë njërës kajt me Moska njëtën tonë. Që në fillim nuk ka dokë interesant kër kem pa në kinezë. Para 10 vjetë, hadë qëllë e dardë. Agnesa po edin shka është, dardis po edin shka është. Kur s'kom përdor? Ha? Kur s'kom përdor? Kur s'ki po, s'ki përdor? A di shka është? Jo. Për një me ha? Asa është këtë përgoj? Jo. Shpedi. Dart, kjo është ajo që bujnë botox. Mi fuj bus, mi fuj... Amo, asë këtë asë atë si morë në kë e vëthminjë, e këmë bëjnë jo më kërë. Kjo, ha, mëranë bus të në tokë.
Tu do më thon femnat e sodit edhe këtë njerëz të sodit pa pa pasni çse s'bën bukur më. A ki qef me qitë botox? Kur gje vakti? Agnes? Jo. Shka me ndonë për njës që qesin botox? A ma mija ma kesh? Ka punën edhe. A? Osh njësoj si një mashkull ku qëtë gjallë. A ma mija ma kesh, më ndresh? Me botoxa? Dikuj të ka hje, dikuj tje. Dikuj ka hje, dikuj si ka hje. Dikuj të vesh gjithajt. Mi fri boost. Se mija ka shu buzën i qëtë. Shka që shlag. Shka që shlag, nuk është shlag e ja. Hade që letë fundit edhe ta përfundojnë për sëtë. Dëgjusë. Shka atë nga dojnë? Dëgjusë. Dëgjusë. Qëfar kujtimi ki për dëgjusë? Ka fërme mu tinza. A fëllë që tinza, kur fëllë që me dardin me dëgjusë, që me smetni ata shpisë, kur fëllë që të kam ja. Dhe më thonë, shumë sene për të lidhën ty me këtë punë? Ma shumë e dardin për më lidhën. Këtë me dardin. A pse shka është përvoja jetës gjithmonë në nisan, shka do që ta prej ke kini kujtim për atë punë? Lidhët. E qëto, banë mi këshyrë që ka? Qa ka posën këtu, a? Vish po i këshyrëm, një vëvë. Një kom për. Një lopë po këndut. Këto, apo? Edhe që kjo? Edhe i sa dorë, i cili të regon kuon. Mishte mi, unë e sot isha me Dardin dhe Agnesën qiftin matë për folio për të vitit, shpërse që intervjistën tjetër, na do t'i shojmë këta jo vetë si burë grupo, edhe si print të ndënje femija. Kësmet. Apo a herët? Kësmet. Fajmë dhejë qëmë. Fajmë dhejë zëmpi ju. Ka që ke person të natë një mirë. Show.